Përshëndetje të nderuar shiques, emisioni i radhës Sofra. Spanak ka ende edhe atë spanak të mirë, në trek sot du kalu, thash hajdo në pëjt i shka me spanak. Shqipni, me në vërte një spanak i mirë, për vetit e spanaku të asë që duhet flas, po me thonë, preferohet, i ka krejt vitaminat, preferohet për anemikët, që e kanë gjakun në dobet, po përveç asaj ka edhe minerale shumë dobishme, prandej, sa ma shpesh edhe ma shumë. Unë përherë, kur marë për në shpi, gruës i thonë, mbushe mirë me spanak. E peta është petë, po spanaku, kur është i mbushët, bëhet mirë, unë da të avoj një petë, ama pak më ndryshe. Jo me kore, po një petë shpetë. Qarë kemi këtu? 400 gram spanak. E kam la, mirë, e kam pastru, që këtu e kam vu një ujë të zije, të presim, qka kemi tjetër, 4 koka ves, që kjo qepa për mandej do të na duhet, kemi mjell të misrit, 450-500 gram, kemi 2 decilitra ujë tharët, ujë mineral, kemi një 250 gram djath, feta, edhe një 2 decilitra jogurt. Kemi pak pancet, kemi një pluhur për fryeri ose pecif. Një pacet, dikundi 8 gram që sa është. Qka bëjmë tash? Dhe me thonë, presim ujit në zije, po mundemi edhe para se të zije ujit, ja hudhim qatë krypën. Do të absorbojmë pak. Pak biberëzi, do t'i hudhim edhe pak vaj kësaj. Edhe vajnë si t'ja hudhim, mund t'lirisht t'i vejm. Shifni qka janë me të vërtet. Një ngjyri bukur, e bukur. Me thonë një 5 minuta, dherin 7 minuta. Do t'i zihim, mëndej do t'shifni si do t'shkoje procedura e më të tjeshme. Do i hekim anësh, sos punë me këto. Ja vim kapakun. Ne nisim t'i përzim që këto. Se ndë qarë kemi 4 koka ves. Do t'ja hudhim edhe këtyneve krypën. Në përmjet vezve do të transferojmë krypën edhe biberin e zi të ky brumi. I vrasim mirë. Me një emision ju përmenda duhet sa ma tepër, sa ma mirë të ajrosen këto të kur bohen me fluska atër janë të vrame. Nëse keni mikser dore, lirisht mundeni edhe me mikser të kurseni energji edhe kohë. Unë solidarizohem si gjithmonë me ato që s'kanë. Po edhe pak të harxhojmë energji. Që këtu do të hudhim edhe pecivën. Transferojmë këtë në tjetër. Unë pak të shpëllojmë këtë. Qka bëjmë? Do me thonë, afër 20 kg mjell të misrit. Do t'ja hudhim jogurtin, nëse s'keni jogurt mundeni edhe kos lirisht, ujin e tharët, ujin mineral, 2 deci uj mineral, tërko,
kontrollojmë që këtë spanakun deri ku është. Ka një zi e nuk duhet shumë, pasi edhe njëherë do të përpunojmë. Nga shifeni duket bukur, edhe një 2 minuta, edhe do të hekim krejtë. Çka bëjmë? E përzijmë këtë mirë. Tash e marim djathin, ku e kam qatërindin, mund të edhe të coptoni, po shumë ma praktik do të jetë si kur të banin rende. Ja edhe kjo u bo, me një dore marim edhe atë pjesën brenda, që nga ka ngellë, ta pastrojmë mirë, mos ta hudhim kotë. Shifeni spanaku veç zinë, qka bëjmë? E ka arritat, do me thonë shkurt e zim, e që pak, qka vajmë e futim dhe të njëtën e në, ku e kishim parës, e të më tash përlajmë njëherë. Ta lamë kërkulloj e prit. Ta hudhim që këtë ujnë e lomë të kulloj, ne vazhdojmë me këtë pjesën tjetër, do me thonë, ne përzijmë edhe njëherë. Do të mundohemi pak të shtrydhim, do të nxjerim bi të volim për sëri, do të ri përpunojmë këtë, të më kusht është të shtrydhim ujnë. Që këtu kemi pancetë, nëse doni mund t'ja vini, nëse jo, nuk është pa tjetër, po, kjo të regoj ja rritë cilësin, jep një kahje tjetër, një shije tjetër, një shije shtes. Unë me gjë thate, do t'i jetë, të shtoj pak pancetë. Qëka bëjmë? E marim një tavë. E ndezim që kësu zjarin. I hudhim pak vaj. Pak të lynë. Që ka do të alonë që këtu do të shkrijet vetë. Vazhdojmë të përzijmë këtë. Mos humbim ko.
kjo. Ja hodhim pancetën. Që këtër i hekim. Që këtë spanakun. Pasi e kemi shtryth mirë. Qka bëjmë? E coptojmë. Era e mirë. Dhe spanakut. Nëse s'keni spanak njëtën, mund të aboni edhe me presh. Kësa i ashtojmë edhe qepën. Hudra, si mbas dëshirës, nëse doni, nëse s'doni, nuk është pa tjetër. Filo unë sot, këtë nuk do t'a bëjmë me hudra. Do me thonë presim qepat në kristalizohat, ne vazhdojmë me përzirin e qëksaj. Shohem, është koha për t'ja hudhë në svanakëm. Ende jo. E hekim edhe që këtë mos në pengon. Ju në shpinë, nëse doni që atë lëngën e svanakët, lirish mund t'a përdorni për ndonjë supë ose ndonjë sosë, shka do që të boni. Si panceta ta lishon atë aromën e bukur. Edhe një 2-3 minuta, qepa do të në kristalizohet. Edhe këtu do t'i shtojmë pak krypë. Edhe pak biber të zi. Ja, të nërruar shqyves nisit kristalizohet, është momenti kur duhet veprojmë. E përzim mirë. Furën para prakisht e kemi ndes, në 200 gradë, mirë është. Ashtë janë dalim zjarin, qka bëjmë? Unë do të marrë, do t'i vejë edhe pak, që këtu kemi, ose prit prit frigo, unë të edhe
kuleni shkon, pak kulen tukës për shije, jep një shije të veçantë, ko e kam qatë thikën. Me qëllim këtë e vejmë fund, në basi nuk duhet kjo hatë edhe që kështu e gjallë, po unë do të hudhi pak në tafë një 2-3 minuta, ti absorbon ato erëzat tjera, po edhe kuleni si kulen të alishon erën e ka një erë fantastike kjo e ukës. Gati. Mund nëse s'ka kulen, mund edhe sucuk lirisht i veni. Do me thonë, shkojmë edhe me këtë një 2 minuta. Edhe kjo do tjetë gati për. Dhe prim. Kjo është kjo. Me ndalim krejtë. Do me thonë pasi të përzim këtë mirë. Do t'ja shtojmë posidia, do t'a nëzane, ata marrë një jenë matë madhe, do t'a provojmë që kështu. Do të rizikojmë. Dhe duhet me gjithat përzijet mirë, para se t'a hudhim në furë. Kjo bo, do me thonë në mbetet veç t'i përzijim mirë. O shikëni. Kësaj, unë do t'i shtoj edhe pak majdanos. Prej mëllmesave nuk do të përzjej asgjo, me gjithë se mund lirisht pak origano, për shembull, i kisha vua, nuk do t'i ve, nuk do t'a humbi atë erën e kulenit edhe të pancetës. Shkapaj. Varsi e përzijem mirë, e marim një jenë ku do të transferojmë këtë, se di ato të në nëzane kjo, ata marim një jenë matë madhe, si me dy mende, me gjitha do të bëj këtu. Qka bëjmë do të lujmë pak këtë, pak vaj, ta marim që atë brushën tonë, edhe kjo punë vonë, në mbetet vetëm ta transferojmë që këtu. Më shifeni si duket. Do të mundohme edhe këtu të përzim pak.
asçka në mbetet të shoqion. Shkojmë, do me thonë, në furë, fillimisht do t'a bëjmë një 5 minuta 10 poshtë, 200 gradë, 40 minuta. Shkojmë me një shkëputje publicitare, shihemi mbas 40 minutash.